Përshëndetje Kosovë, përshëndetje Shqiptar, kudo që të jeni e nga do që të jeni. Ja ku jemi bashkë këtu në sheshin tuaj, këtu në Odeon, në Radio Televizioni 21. Nëse keni besim të madhe pozitiv në vetë vete, atëherë asgjë nuk është e pamundur. E, sonte, si duket, kemi shumë dinamik, bum i vërtet. Kemi shumë bukuri këtu, që do t'i prezentoj më vonë, ratë e bukur. Misi fundit, Miss Gjermania ishte shqiptare, sa e bukur kjo. Ha, për ta duar të fitur. Në spektaklin tonë, për herë mundohemi që të sjellim gjërat e bukura, për herë mundohemi që të jemi serioz dhe argëtues njëkohësisht. Të jemi serioz për punën që bëjmë e të jemi argëtues për atë që japim. Le të japim sonte shumë energji pozitive dhe nga shpirti ynë le të shkojë pafundësisht kudo anë mban globit urimi për të gjithë besimtarët islam, për festën e madhe, festën e sontme, që festojmë bashkë, ditën e Kurban Bajramit. E ne le t'ja themi pa humbur kohë me këngë dhe për këngë në ndorë trokitje tuaja. Zonja Zotri, do t'vi në vazhdim. Ajo që erdi me paraqitjen e saj të bukur, skofjaritetin e saj, zërin e saj, bukurinë e saj, në botën e muzikës e të artit në përgjësi, për ju, për ne, për të gjithë, Ryva Kajtazi!
Shiva, mirë se erdhe. Pse, kur dikush don vëm? Është e dhimbshme. Edhe vëm ka i herë. Sigurisht. Është bukur që të kemi sonte. Ma vonë do të jemi bashkë, do të ulemi ballë për ballë, për të biseduar e kuvenduar, që thonë shqiptarët. Le të qëndrojmë këtu bashkë për të falenderuar nga zemra këtë spektator që është më i miri në botë. Për falenderuar, Ryba, ata që janë suport ynë, mbështetja jonë e mirë, se mos t'ishin ata, në realitet këtë emision nuk do t'a bënim dot. Janë sponsorët tanë dhe Radio Televizionin 21, mbështetja jonë e fuqishme. Le t'i falenderojmë nga zemra të gjithë ata. Marketing! Jemi rikthyer pas marketingut në ndorë trokitjet tuaja, në ndorë trokitjet e publikut ton të mrekullueshëm që vjen gjithandej. Sonë të shumë i veçantë. Sonë të vinë shumica, shumica vinë nga shkolla Abdul Frashëri Prishtinë. Edhe të kjo shumice e dytë vinë nga shkolla e mesme Shtjefen Gjeqovi Prishtinë. E po mirë. Të gjithë jeni të mirë, të gjithë jeni të bukur. Më të bukurat janë vashat që sonte vinë nga agjencioni më i madh shqiptar i modës, Gecian Fashion Group. Dhe mbajmë do atë rukitjet, sepse do të vinë për artimin tuaj, me njëherë në skenë, Sofia me Kojshiken, Tuku Lukas. Kojshike, brava dame. O, hej, pash për hajt kofte dhe ty, sot i kumë bo rraf 365 për hojnë, a i kumë morë, e kumë quë 367, hajt poqa. Alivir, shumë, sa të kumë pru, në dani në matë, mirë në Prishtinë, mujna me shku. Je vla, dohët në se palirë. Qa, po më këshike? Po dohët në se palirë. Jo, mo, më s'vëta, më s'vëta se këtu më rënda hyët, mo. Je vloj, po do palirë, ka lo për bajra me hyën e mjo, bo bedo palirë. Jo, jo. Je, po dohët në se palirë, po duke të qishë, se palirë, po duke të qishë, se palirë, po duke të qishë, Loke, mirë se ardhë në restorantët më të mirë në Prishtinë, urime festa Kurban Bajrami. Qysh, urime? Festa Kurban Bajrami. Rase gojnë thuj për hajtëm të arrosëm, urime, s'ka kaj urime hamonit? Hajt, pasë urime, po për hajtë. Për hajtë Bajrami me njaunen, kanim që qashtë. Nuk ke nevoj mu dasë, se kjo është restorantit... Po për mjekë kërbet e keni latë të piha, keni latë me hiu në mathën, edhe për va lohit që në të lami jënë. Pasko ka në shfajnë. Ja, ja, veshë kapë në izi lërë, se jo, mire, ha, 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 petikën. Qepen? Po, këmë... Hasë më në të të ule ma i vetë ti, po më hangre i mua kështë, hajtë më cëmë shërdhe e pashë zotin. Por më një zënje? Falim deri. Jo, loj, kë kamira bën, edhe mu qashtë e? Falim deri, që Ve neftim. A ne këshike? Valohi që këshike, që është kam ty? A je mirë? Mirë, që është ka ljove, sët? O, valohi, mirë, vesh pak ljove këj bajram. Basha, zote, për... Ullë pak, në pak zonin se me atë nëjqite, edhe më hërë nga bune. Se më i hërë të bune, në që që më zbërtit? Pëpse më më hërë të bona, pëpse më të mës me piski, pa a kina shliru këtë vanë, vesh me folë, kur të uve vetë, e kur të uve për shërëshëm o shumë shërëshëm. Ha, rëtër, ka për i rritë të, për delvici, që ashtë të këshëni punë të juve, për një lafë, nëjë sa për frajera, të shka, shka hanonin, se shqiptori atër të avlin të aqetë një vërsh që të. Hajt, hajt, këshyra nina, qashtë? Po, për që ata po të thamu në zonin pak se të njën kretë dhe hurë në bone. Qështë të këmorë një fabrike, nuk mi me ullë, qështë të dhe preshtë janë. Mirë Roma zonë, mirë sërdët. Mirë së gjithë të mirë Roma. Mirë Roma loke, mirë sërdët. Mirë Roma, mirë së gjithë. Të tja dhe ka kërën qështë. Urdhroni, për qëka jeni me pi apo për të ngrënë? Mu një ekspreso edhe një ujtë të thjesht e pagasë. Si urdhroni? A bë një ujtë komplikum?
Po? E ma bjen edhe një ramstek përzi me biftek, edhe 5 që bërë pan mozë edhe një gërë, ta bën? Më falë, loke ta bi edhe 3 bukë, se me këtë gjithë këtë ushqim edhe një... Po jo, jo, bukën e kam me veti, ti veç bimi që bërë pan. Ja, bukën e kam me veti, qire? Mere kështë i këtë, mere. Mere për të bërë nga bërë. Ma s'ka për hasë të një, më Në regullë atër, më mora shpozure se që so, për du mi iksa lit me picigore se s'pëllojnë, a përdin? E që ta pje, ta pje, a? U, ku, ku, kamarier, më falim shpa kamarier! Kumet? U, e kamarier! Por, në një? A përni, u, po, ngam, ngam shumë kërë, kështë në gjuhën letrovi. Kërkoj falje. Kërkoj, a qasësht në qishë për të keshikja? Kërkoj shumë falje. Na, shta bash, bash shumë, jesë, s'kina bona i krim, a bedim, po, kërkoj falje, qo, so, ati e meritën, a ka më cive, dhe u nëzitë, ma pru mu dhe keshikës. Ujtë valja? Se kofën e kina, sta, sta, fej, frank, kofë, kërk, prijet, që ato tjera ta lullej, veç dhe ujtë volë bima, me pagu së është problem, veç ujtë e volë, ma bini, falem djeqëm. Po, së në është është problem, po, Luke, po ne? Më falë shpuzorin që ke marë dohonin dalotë, nuk banë me pi dohonin. Po, zëtën, po që ditë e prita me dollë përbëra me dhe iznjo, se më kanë qarru sytë, me po, krej termo ka bo, që së pëmle buri me pi, që të era për për një cigores botë, Të lutëm, du të me hek shpuzorin. Ho, heqët ha dreqi. Ha dreqi që? Për bajram dhe të urë të këshike. Oj, këshike, pas të urë të këmë qitë kërë spihan se djolli të në kuhën jash, sa lihi për shiqiri veç që në valoj, apë kërë këtë. Pa falë, ta zirë edhe kuzhinjeri nështë. Ja, ja, në më këmë të më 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 Po? Kështë këtë, këtë përra hile më shkojnë falidin. Fazlija. Po? A përdin, fazlija, fazlija. Po dhe? Po, po. Fazlija më i mahalës, fazlija i mahalës, a përdin dyrës ta që përsh? Po dhe? Për këshike, fazlija, mëri fazlija, për këtyra që ka të një herë e komen, që ka shku në boj 30 dit. Po, po, po. Që po, oj! Fazlija, mëri fazlija, që i në rej dyrë, që ta shkrejti në rej në shpit dyrës të rej a përdin. Po. Fazlija me qysh prëk përde që që li punor 20 mjeta që nuk i du luja përdin? A, po! E nga taj. Nga. Po, urna Fazli? A, po mdoke, kë kanë Sofia dhe Mirja këtu? Po, këtu vetëm. A, pjau, qënë ka i kofi për mirë, vishë më se batë madhe. Ok, patit. E tash, qika Fazli sa shtimtarja, edhe gjoli Fazli zë biblioteka, përdin? Jo. Fazli jam mëri ma hollës të unë për dyrë, sa të shkash... Fazli, a po? Fazli jam mëri këshike që shpe njerë Fazlina. Kuna të ranove? A për njëru në e Fazlis? Shehidën a? Kush është aja? Shehidën po, gruja Fazlis. E Fazlija, kush është? Fazlija, këshia. Fazlija, jës. Këshia me Fazlija që folje dhe që tash për ta? Po, po, për di që folje dhe që tash, po Fazlija së më kujtëhet. Fazlija i mahalës. Po, këtë edhe mahala pa, mo Fazlija s'ko shansë. Po, dhe shumë qmenë e ti të mbërti që tash dhe vesh Fazlija, Fazlija. Po, Fazlija, këshia, mahalës. U, Fazlija. Po. Jas për një atë kushtë. Fazlija, buri shehidës. U, shehidës, po, e ngëm. Pa, pja një grunë. Jo. O, shtë të Nga shtarin nuk kam nevoj se psikologjia më flanë në shpirtë edhe në ljëkë, ta përgjen? Ta këto lojme që për merë, ka për merë, Izamar? Për marë se i kam gazetarë të në terenë, që kanë dëllë, unë e këti ti për ngëmë, tash, në arsimtoria, gruja e qika e fazlisë edhe djollin bibliotekë që për nënë, i kati që maru shpinë, theshin e kina maru e shpinë me pare të arsimit, hamëm, kre ditë kishin hi pasha që të zëtë. Pa, një dhe po qa po lodhë, qa pe lodhë kryt me pun të halkë, që që rejt ka maru shpinë e vetë. Që që më rezët, pa pëse me mrajt, që s'kallzojnë drejt, që të po... O, fanim dherit që. Fanim dherit që. Fanim dherit që. Fanim dherit që. Tu? Tu i kini nga Fazlija. Fili Fazlija? Qaj që ja vaguj t'i kofet. E pëse t'vëglan? Po tha që jam ka i kofi, amon më se bat madhe. A, ne, mire, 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 falem dhe leqëm. E ku kam të ufull për këshike, hajde? Kem të ufull në Prishtin për këtë? Halo për Fazlina. Ha? Halo për Fazlina. Në ngam lirimi. Cëllë lirim? Lirimi që te që në shkullë Gjermëni që 2 vjetë për pëpore, unë bërgish. Jo. Pasha si dzët që se bëjë rajë shumë kur, mos mu isha mulkun mi qikaq, për, e. Vazhoj këshike. A ki brenaj problema që ha momi për Hej, kakat.
Jera me mjaqi djallin njones. Kishika. A qera me gëjen. Apo qume se huar e rezil na bona. Ja ty be pa hamo qta amelci nuk u qume. E qysh me onge po ljupjani përru. Ja ty be bashk me qit përru pejna rrit bashk po më se më shërda. Ty të ha me bërt. Me bërt? Jo la s'pe hove. Me me gësht, me me gësht. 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 Me me gësht, Ce vei câmpina lipke machin tăi vei cine? Bate. La lipke machin. Machin tăi vei machina lipke. Ce pe kiești te pali de scurpă plasă mai tișca? Po pse po mi le fiol tu jus sa si am tot moarta. Batiri ce vei câmpina lip machin tăi va pedin. Po. E. Ne se sans po tipo. Po sans pedin. Udal di Sofia. Eu când ce capi ce ca ton 30 kg ce tomel, 30 litra. Ne ha mai ngul 6 litra, vezi? E. Apo ikem? Ha? Apo ikem? A dhe mamuraj, kësha vetë dhëtë me shkue? Alloj, mami rukon me shku se... Kamarier! O, sirë nani. Ja në tira aty për tira hutim se përgjezë së kështuet. Këto kafet, tortja, buka, gjitha keni për i fazil. Mora e fazia ka ka kësha diku ushe. Hajde, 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 heqë ty në, hajde. Shkujna diku tjetëra? Me qatë opore. A? Me qatë opore, po shkujem diku tjetër. Shola që la fazia dhe atje. Momentet bukura humori në këtë natë feste këtu në spektaklin tuaj Odeon. E ne ecim tutje nga shoqëria elitare, sigurisht se sonte kemi një mysafir tepër të veçantë. Këtyre ditëve ansambli kombëtar Shota festoi 50 vjetorin e krijimit të Aris. Bile bile mund të ketë edhe shumë shumë vite. Mbi të gjitha, është një njeri që ka bashkulltuar sukses shumë të. Do shta sukseset më të mëdha lidhen edhe me emrin e ti. A i sonte vjen në spektaklin Odeon, profesori nderuar i koreografis, i pari shqiptarve, për ju, për ne, për të gjithë, zotri Gjemali Berisha! Si që ju kemi këtu, urdonin karriken tuaj. Karrike bukur është kjo? Mbretërore. Mbretërore. Po kur na vinin mbretrit e lëmive të veçanta, si që një ju mbreti koreografi shqiptare, është shumë bukur për ne. Është shumë bukur për të gjithë që ju shohin edhe ju dëgjojnë pas shumë vites. Edhe pse për çdo minutë të jetës tyre kanë shijuar diçka të bukur nga krijimtaria juaj. Mirë erdhët. Mirëmbrëma, mirë si ju gjej. A profesor Gjemali, është bukur opinioni gjërë, të të njohin më shumë. Ju jeni lindur në Opoj, Opojar. Pikrisht. Këtyre ditve, ansambli Shota festoi 50 vjetorin e krijimtaris. E gjithë jeta juaj artistike, realisht gati si kur është e lidhur me ansamblin kombëtar Shota. Çdo të thotë kjo për ju? Sëpari, mirëmbrëma këtu të rive që po rezatojnë energji të shkëlqyer. Dhe ju përshëndes shumë. Përshëndetje i nderuari Naim, të jetin që ne njëhemi qysh moti, qysh prej viteve të 80-ta. Kanga e jote në ato vite ka zbukuru, e ka rrit, e ka bërë madhështore edhe programin e ansamblit Shota. Prandaj, përshëndes, i të falenderoj për ftesën në këtë emision të shkëlqyer. Unë ju falenderoj ju që jeni me neve sonte këtu. Gjemali Berisha, koreografi i parë i ansamblit Shota, por koreografi folklorik i parë shqiptar. Po, nëse me lejoni, t'i them disa fjalë rreth kësaj, rreth fatit tim që e kisha në vitet e 70-të. Atëherë kur erdha në studime në shkollën e lartë të muzikës, e nuk ka pas akademi atëherë. Në shkollën e lartë të muzikës në Prishtinë. Në Prishtinë, po. Kishit mbaruar shkollën e mesme të muzikës në Prizren. Në Prizren, po si. Prej nga dhuntia juaj për të vallëzuar? Unë vin nga një trev, nga një region i shkëlqyer. Ku vallëzohet shumë? Nga një region i cili
i cili ka një, në traditën e vetë ka në veçanti vallëzimin dhe këngët e vajzave. Prandaj, qysh në fëmini? A është kjo familjara, apo dhënë ti edhe e regionit, sepse ju të gjithë vallëzoni, opojarët vallëzojnë më së miri? Është edhe familjare, po sidomos opoja merret si regionin ndër më të pasurit, jo vetëm në Ballkan, jo vetëm në Evropë, po edhe në glob, në botë. Këte po e dëshmoj vetëm me pjesëmarrjen në festivalin e Dijonit me 1986, ku në një konkurencë të 100 mbi shteteve ke marrë vendin e dytë. Më shumë se 100 shtete, ansambli kombëtar Shota rënditet në vendin e dytë në Dijon. Unë e mbaj mend shumë mirë, është mirë që ta dinë edhe të gjithë këta. Një sukses nga e kaluar, apo sukses i jashtëzakonshëm. Erdhët në Prishtinë në vitin 1972, për të studiuar, 71. Kështu që atëherë gjenerata ime kemë pas kushte shumë të vështira, do shta dhe si sot, studentët, materiale, dhe prandaj, për t'i vazhduar studimet, me duhet diku të gjej një bazë materiale për ta... Dhe u drejtova në ansamblin Shota, ku aty, në atë periudhë, drejtori ansamblit ish Indieri Skender Gjinali, i cili merret ndër figurat qendrore të ansamblit Shota. Aty më fillova si këngëtar, edhe si violinist. Ju ishit këngëtar më herët, bile më herët kishit qenë edhe në Shqipëri. 1971-ën kem qenë... Ngjarje e rrallë për çdo njeri të Kosovës, shumë e rrallë për të vizituar Shqipërinë atëhershme që kishim dëshiruar. Ne ishim grupa e parë. Nga Kosova. Si kolektiv, nga Kosova, nga gjithë Shqiptaria e planetës tokë, ishim... Jashtë kufive të Shqipërisë që shkonin të Shqipërim në koncert. Shkonim ishë ansambli me Nduraku i Zhurit. E kërishë atë kënoja unë, dulëm në Shqipëri, dhe kështu që merja me kangë gjatë shkollimit shkollës muzikës, dhe në ansambli Shota u pranova si këngëtar edhe si violinist. Këndoj e bukur? Ma mërmenja që mesatarisht. Unë ju mbaj mend. Një tenor, një zonë tenor, fantastik. Në Prishtin, haset në përkrahen e Zotri Gjinalit. Pa, Skender Gjinalit, i cili kish vrejt paka shumë talentin tim, edhe më thirë në zyrë, thëtë hullum to ku ka shkollim të koreografis. Fjala koreografi në atë periudhë, shumë shpresoj dhe besoj se nuk ishte edhe termin i oftën. Ishte shumë e rallë. Shumë e rallë, po. E prandaj, shkova në ambasada në Beogradin atë hershëm, edhe kërkova ku kish, ma në fund ish hapë Institut i Lartë i Koreografisë për Folklor në Sofjet Bulgarisë. Koreografi folklori flasim, kishte balet, kishte koreografi të zhanreve, apo të kategorive të tjera, por koreografi folklori. Koreografi të folklorit atëherë, në me thonë, kur kam hulumtu ndër ambasada, ishë e vetëmja, edhe unë kam qenë gjenerata e dytë në Sofjet Bulgarisë, po e nënvizoj se shumë pak studentë shqiptarë ishin, bëshin studime jashtë Kosovës gjithësësi, po dhe jashtë ishë Jugoslavisë atëhershme. Me shumë vështërësi, me shumë krajata dhe u pranuat atje, pa atje u pranova në Institutin e Artë Koreografisë Sofje. Po nisëshit në një rrugë gojat panjohur në një vend me gjitha të slavë. Faleminderit. Dhe të shiko, studimi në atë fushë, për mu, ishë sepse unë nuk dhja të valzoja valet tjera përpos valeve tradicionale të opojës. Ato që i kishit mësuar si fëmi në opojë? Qash. Dhe... Pa falë me përshërë një pyrë, li falë tja? Pa, a ke hyti këtua? A ki qef me ndëgjumë, dëgjo, pra rri ati. Pa, qa. Përne? Dhe... Si do që tjetë u pranovan me një komision të karakterit koreografik atër që ishën, kështu që... Për krahen e kishit nga Zotri Gjinali dhe sigurisht të tjerët që shqiptarë që ishën e shoftë. Nga bashkësia veçivris interesit për kulturë në atë periud kanë qenë, ka qenë inderuar i shumë shefkistumle, dhe
dhe shumë i nderuari ish drejtori televizionit të RTP-s asaj kohe, Rizalaj. Ai ishte atër në ministrin, po them BVI, të arsimore. Kështu që bursën ma... Këta ishin njerëzit që në realitet po të ordinonin në një farformë që ti të bësh koreografi i arshëm, jo vetëm janë samblit shota. A ishit i vedishëm se po pregaditëshit si koreografi i parë shqiptar? Unë e kam mënduar vetëm jashtë kufive të Shqipëris, far paradoksi, koreografi i parë shqiptar jashtë kufive të Shqipëris. Por si duket në këtë periudhë dhe në Shqipëri, koreograf folklorik nuk ka pasur, në? Më duket që se atër nuk ishim ne edhe shumë raporte të ngushta. Po kush na like me pas? Po kush na like me shkue? E kush i like me ardhë? Kur? Like me ardhë, as ta kalon më knashkur, për funi funit na i bënëm 50 vjetë, që ta këndë nuk nuet. E meritën shumë, atëm se 50 vjetë, që është ushë krabë nëshme që të pëtë një vërtë, në mëma fesër, për hajë bajromi mas pori, e me gëzime, për hajë dhe 50 vjetëtori i ansambli shota, për hajë dhe për shëndetin tënë, që halohat kontributin tënë, unë ansambli shota, një do të gjitë për një në mëma, që të u qovanë kamë, e për hajë prekrejt njeve që e kena fitu njërin e këtën shota. U masha, u qyqe, për që t'ke blina i lushter kështë. O donat, për që t'kam. A e njën, ka bën, ti. Që është të pa goj. Këto e në bukuroshe, e din ti prej ku vinë. Për i bukuroshe t'ki nevojme më kaltu se për vrejhen që e në bukuroshe. A që e në bukuroshe. Ti e në rëkomi, nuk është more. E profesorit i ka shku tër jeta duke kompiluar në atë mozaikun e vetë shkencor, vetëm të bukurën. Që është të se hargjohen ta me po, dhe dit me po që të bukuroshi të arzën. Profesor, që për ka dëni? Shumë bukur. I gëzuar normal, 50 jetë nuk jem pak shota, të lelelelele, a? Ja, vesh, nuk o bashkë shto. Për nesë tashën e profesorat e përmënuna me improvizu për një shka. Shumë, shkelqyshëm. Profesor, e pse bashkë vodhe a shotës, të përshamë dhe më spekon vodhe a qures, e zëgit, e... A përdim? Se shota hec ma bukur. Shota, për. Ty be bukur, që është të dyqyshën, për të se qura klak. Në realitet, profesori, ansamblin shota, absolutisht i ka dhën atë vullën, atë gravurën të ansamblit kombëtar me valle folklorike shqiptare, dhe ky ka sjell gjithë shka të bukur, shota është trashëguar dhe mbahet, është mbajt. Profesori bile nuk e ka prek, ashtu si që kanë filluar shota, ashtu edhe keni lënë, profesorë. Nuk e kanë gacmua asë njerë. Më pas, këj ka vazhdu valet e veta që janë antologjike shqiptare. O, pasha zotin, e profesor, e këm po live programa, o, më kojta, më kish morë molli me po programa artistik, duli Rizahi, duli Smeti, duli në ato këngtarit Violeta, Bajrami, Mirveti, o, kom, se jenë amësuve që shte u quhe, abdin, pati hadreshit i hom, së mërë me kënua njëri kom, pati kime. Se valoj, për të kanë zhej, profesor, se të bo konkurinë se modhe dhe me konë këngëtor, se ta nuk qyret më konga, ta qyret kush për deshet ma shumë. Pa, je qësu është, ashtë është të, se këtë një herë dolli Rizahit ka kënu e fillim e mbarin tap, një dërë bila ka që një hernalt ajo, komplet qështë, e ta është halakatet nuk i dinan zoni rryma, e hangër drejt që i ropi banese, e shtë kemi nga kush me kërë. O, zëtim, adi që më pëllqene, atë pone të ta, gjitët koma që me në gjitëmën, pa, hop, vje koma kënenaj, të bum, balohi të tjera. Nesëm, unë e përshkrej profesor. Kalofshi mirë se harrova me thonë, 1962-ën, në fakt, 1959-ën edhe 2003, pa o themelue shota, unë jemë konë valtore për të shpija. Të shpia. Ha, të shpia. Për ditë grave. Për ditë grave. Ju lumë për energjin që e keni, bravo. Kalim diri qënë profesor. Ju përshëves. E ju mi lumë për gjithë ato që hajë bani. Na e më, në që të si i hëllë. Jo, pa fena, falim diri. E për hajë bajromi, del një rinjë. Hajë se po të rrasin me një dasëm si valtore e mje që i. Hajë. Mirë, profesorin dëruar. Më barut studimet në Bulgari dhe u këthyt në ansamblin Shota. Ku po të prisnin të gjithë? U këtheva në Prishtin, po shumë i dyshimt në njohurit e mija. Pse?
sepse atëherë ish një institucion shumë e përgjithësi, aty ku mblidhej, konservohej dhe jipej tradita shqiptare gjithandej botës, se na kemi thunë në 5 kontinente të planetës. Gjatë këtyre viteve, to, përveç Dijonit, Francës, keni udhëtuar edhe gjithandej nëpër, që thoni, në 5 kontinentet. Amerikë, Kanadë, Afrikë, Azi, Evropë, Kretë. Përshtypjet fantastike. Po, përshtypjet në të mira, sepse kontakton shef kulturat ndryshme, do të thotë, njofton njerëz, njofton institucionet që merreshin nikosisht me, sidomos në festivale, shumë shtete, shumë kostume, shumë instrumente, shumë njerëz. Do thot, njeri e pasuron, sa të kudo, edhe imaginatën, edhe pasuron mbi të gjitha kryen edhe një lloj misioni ambasadoresk në botën e kulturës. Kultura, sporti janë këto që si të para depërtojnë në për vendet tjera. Sigurisht, edhe unë kisha me paka shumë me nënvizu këte, sepse për shotën zakonisht dominojnë. Adin disa mendime kështu jo shumë mirë të formuluara, ku thënë, hajtë sa ata këcenë. Adi është një farthanje kështu pak sa ironike, pak sa jo forte e shëndetshme edhe, sepse ansambli Shota në veprimtarinë e tij është i traditës, është i boshtit kurrizor të një etnosit, të një populli. Boshti kurrizor i etnosit. Sa bukur e keni thënë, profesor. Sepse aty mlidhen të gjitha rritet nga paganizmi deri në këtë periudhë kur ka një luhatje të madhe tradita. I keni paraqit këto elemente, edhe paganiste dhe tradicionale? Po, po si. Elemente të traditës në këto valle? Ku keni hulumtu më shumë pas jeni kthyer? Ju tani më ishi diplomuar, thatë edhe vetë, kishit shumë frigë për shkak të vetëdijes tuaj, të sakt e të thellë se diçka shumë shkencore, po nxirrnit në pahë, brenda ansamblit Shota, brenda vallës shqiptare, brenda traditës. Po si. Unë detyra ime, si pas porosisë se profesorit, i cili ishë një antropologi kulturës në Sofje, ishë një mesaj i ti që duhet ta fusnim në praktikë. Në thotë, shkelja e një regionit koreologjik ose të valës shqiptare, duhet spari kontakti me konfiguracionin geografikë. Në qëfar vendi është ndërtu regioni i caktuar, për shembull në Has. Hasim shtetet në një bjeshk dhe aty e shepti se kostumi i asaj popullate nuk është kostumi lehtë. Duhet jetë pa tjetër kostumi rond për mund projt ftoftit e tjera e tjera. Tahir bega o me koporane. Është kjo kanë. Thujmi gocësa? Pa. O morë gjipo banë. Jo, thujmi gocës. Thujmi? Tahir, është kështu një gjuhë, një nën dialekt i zonës Opojës, sepse Opoja futët në lumë, e luma përfshinë Opojën, kalon Bjeshteshtarit deri në Korçovë, Gostivart e Topë. Dhe atje përdoret kjo gji. Gji po banë. Në më thënë është një kongë vajzësh, ku të Tahir Bega me koporone, thujmi zogës. Zogës. Zogës është vajzë. More gji po banë. Gji po banë. Gji po banë. Gji po banë. Kështu që... Ju s'keni dashtë të ndryshoni, talini originale. Ja, se unë... Se është tradita, a? është tradita, se unë nuk muj me lëndu traditën për hirë se nuk kupton dikush një fjallë ose një germë të një në dialekti. Rëndaj, ne kemë obligim, të arrujmë traditën, aqë sa mundemi me ngullë, me kam ngullje. Sa shkencore dhe komptarë? Ajo që është shkencore, ajo është komptare. Jashtë asaj, dalim në terenat të cilët njën të panjohur. Të panjohura për... Sepse valja mund ndërtohet edhe me elemente moderne. Po. Valja tradicionale ka elemente, ata mund të bëjnë koreografët që shdojnë, po ne kemë detyrë obligim përgjegjësi që valën tonë, kangën tonë, kostumin tonë të paraqesim para botës, sepse është krenari. Ashtu si që është një vlerë lashtë e sjellur deri më sot, edhe kultivuar. Përveç Opojës, çfarë tereni tjetër, çfarë terene shtjera keni eksploru në për Kosovë? Duhet të ceku këtu
se në festivalin e Dijonit ka qenë i pranishëm edhe kostumi i Hasit. Kostumi i Hasit është kostumi më i bukur dhe aty është zgjedhur si kostumi më i bukur i festivalit. Në Dijon është vendos po në vend caktuar. Do thotë këtu shifet edhe imagjinata e vajzës shqiptare. Mire këtu e kisha pyet një plak atëherë, pse ka ornamente të bukura në qendisje? Edhe plaka më tha, e din tha si rritet vajza shqiptare, kur si rritet, po kur fejohet, çka bën ajo? Mbyllet në katër mure, edhe shikon jashtë dritares, si del lulja, si këndon zogu, si lulzon mali fusha, nga kjo kanë gjetë inspiracionin, por... Ato e qendis. Po tu e tu bo qendis. E gravon për jetë jetëve, që mbetet si vepër artistike. Në thotë, aty mund të shikojmë se sa gruja jonë shqiptare ka qenë në faza të mbylljes saj, të mbylljes në vetvete, edhe të mbylljes jashtë teritorit. Thelon mendimin, ndoshta dhe zhvillon imaginatën. Pikrisht. Duke par... Duke dëgjuar kangën e zogëve, duke par lulët e tjera e tjera, në të është një inspiracion që korespondon edhe me atë që e shofim në praktik me kostumin e bukur. Keni eksploruar edhe terene tjera, si zonën e Drenicës? Në Drenicë kam qenë bashkë atëherë kur u kall Kosova me të Drenicën. 1981. Odë me odë, shpi me shpi. Kam qenë në Drenicë. Por të hulumtuar. Shaqir Hasin e përshëndes nga këtu, i cili më ka... A i ka qenë atëherë udhëheqësi i Shot Galicës, i ansamblit... Një shoqërie shumë të njohur atëherë. Shumë të shkëlqyer, po. Dhe Shaqir Hasi ma ka bot mundën me mbledh gjenerata, por me marë material nga Drenica. Edhe faktikisht, ai element i Drenicës që e ko marën popullor, ai edhe muzika, edhe gjitha ato, në koncertin pikrishtu në një tetorë, në tërë të njëshin, në salën një tetori, zëjnë një ufori shumë të madhe, edhe ishë momenti, ishë shumë dramatik në Kosovë. E kështu që, në atë ko e kanë këthuj valën dy herë, sepse ishë edhe Drenica edhe kanga për o apo vjen me mua në Drenicë me shkuës bashku me jetu. Dhe thëtë këto janë edhe atate cilët merën tash me valën folklorike, ju kisha dëshiru shnetë dhe kretë mirat, po të kënë qasje të terenit, të shkënë teren të marrin prej atje. Materiale sa më shumë në koreografit e tyre, me ndoni për koreograf të ri. Pa. Profesor, sa koreografi keni bërë me ansamblin Shota, autorit të cileve jeni ju? Po, unë kom punu praktikisht me ansamblin Shota, po dhe me Ramisadiku në studentve, ku... Shoqërinë e studentve, shoqërinë akademike. Edhe ju ishi dhe atër për i pranishëm me kangët e juja. Ka një numër të sakt, sa keni bërë koreografi, profesor? Tash, me numër vërtet nuk i kam në ndonjë statistik, po janë dikurët 15 koreografi, se një koreografi, ndërtimi një koreografi nuk është shumë i lehtë. Është barabarë si me shkru një roman, një roman të madhë bile. Kërkon vjeljen nga tereni, kërkon analizën e materialit, kërkon zbërthimin e materialit, kërkon vendosjen në skelë. Zbërthimin e ritmeve. Janë karakteristike ritmet shqiptare? Për shembull, ma keni thënë ritëm 12 teta. 12 teta. Po, 7 plus 5 ata që njohin muzikën, do të dinë që është ritëm shumë i veçantë dhe i takon në masën më të madhe folklorit shqiptar. Do të thotë krahas ritmeve edhe melodit janë shumë të bukura që e përcjellin vallën. Sepse ju e dini si këngëtar nëse muzika nuk zgjon emocion për këndim ose për vallëzim, e marim si me plokshti pak. Kështu që muzika shqiptare në valë është shumë e bukur, edhe e përcjell karakterin të valës, karakterin levizjes, dherë në finalizim. Ku ju kanë lënë përshtypje më të mëdha paraqitje tuaja, po edhe pritja që ju është bërë juve në kontinentin të ndryshme të botës që thatë, keni marë pjesë në aqë shumë koncerte? Gjithkund, edhe në Amerikë ishim 86-ën, për herë të parë që shkumë, edhe atje na kanë pritë shkëlqyshëm, koncertet kanë qenë shumë bukura. Kanë qenë koncerte në i paraqitje dhe me karakter festivali, apo koncerte para bashkëdhetarëve tanë? Koncerte për bashkëdhetarë tanë, edhe kishën sigurisht edhe Amerikanë që e përcollën koncertin tanë, edhe u ndanë shumë të knaqëm. Profesorit, ishit në kulmin e entuziazmit, të dëshirës, të punës madhe, që kishit bërë me ansamblin Shota, unë bajmen kur na keni ftuar një numër të madhë këngëtarësh,
për të mbush salat dhe vërtet dyndëshin salat me publik dhe për të ndjerë në skenë ato valle aq të bukura shqiptare që i keni realizuar ju. Dhe kjo zgjati deri në vitin 1988, kur vendoset të emigroni. Unë e di se keni shumë dëshirë për ta thënë këtu se jo kam pas presion edhe presionin e kishti. E kishi që të largoshit nga veni. Ishte dhimbshme kjo? Po, gjithë shqiptarë në kishin presion për mu largu. Ju e dini fort mirë se agresionet e para ishin në institucionet e kulturës. Në televizion, në teatr, neve në preashtun tri valet që kishim një valet e shqipeve nga maestro, nga i them me plot krenari baba i koreografis, Indiri Panajot Kanaçi, që ka qenë maestro edhe mbetet një kompozitor i valës. Në thot, në vitin 79, kur erdhen me vendos baletin Halili Hajria në teatr, unë e luta që të na vendosin një valë në ansamblin Shota. Ju një oftuat me të... Si, po si, unë kam qenë banit... dhe për qelës gjatë 2 muaj e gjysë. I ti? I Panajot Kanaçit. Ajo më ka dhënë një mundësi aq të madhe me mësu prej ti, se e ndëgjoja çdo fjalë që ka thonë të ajë. A ishë një mjeshtër i madhi valës shqiptare. I madhi Panajot Kanaçi. Po si. Kështu që tash ju e dini, ne shikonim nga Shqipëria dhe për atë e thirëshim gjithmonë nona Shqipni. Shikonim, mendonim edhe ndjenim nga Shqipëria. Por ju kjo vlen, ju një treje, duhet të dini se çdo Kosovar që ka marë frym këtu, e ka pas mendjen të nona Shqipni. Të nona Shqipni. Shqipni, po për i thamë me qëllim. Shqipni. Mirë, profesor, ti hoqen valët, ha? Pa, i hoqen ata, i hoqen valën në Shqipeve, i hoqen i valën nga Tropoja, i hoqen valën e Drenicës. A u? Po si, po si. U ba shumë. Sepse ato zgjonin euforinë publike dhe ata nuk ishin interesin e politikës atëhershme. Edhe ishin të interesuar sigurisht me hjek edhe profesorin, mundësisht. Po, mundësisht, po erdhe der aty situata, erdhe der aty dhe dasht e pa dasht unë duhesha të largohem për një kohë nga Prishtina, nga ansambli. Me shumë dhimi, me shumë... I keme shprej se do këtheje shpejt? Shpejt, shpejt. Edhe u këtheve shpejt? Pas sa vitesh? Mas 25 vite. Pas 25 vitesh u këtheve në Kosovën të në. Jem këthuj, tash mos ta keç kuptem, unë jem këthuj gjdo vit. Për pos 4-5 viteve kur ma morën pasportën, këtu atë s'kisha qasje në Kosovë, duhe i menajt atje. Për ndur që ka marrë gjdo vit në Prishtinë, kam qenë mirë pritëm prej shokve të mitë vjetër, prej institucioneve këtu. Prej bashkohanikve krius të lamive të ndryshme. Unë konsideroj se ajo gjeneratet cila ka punu në gjdo fush të artit në globin e kulturës, kanë dhënë një bazament edhe shpresoj mirë që për gjeneratet e reja kanë qenë një modeli shkëlqyrë. Absolutisht. Profesor, në pasaj në Gjenevë, në një qytet bukur, por... kur je ikur, emigrant, me shpresën se do të theje shpejt në atë dhe, sigurisht nuk ishte e lehtë. Ju me gjitha të keni synuar, keni vazhduar me luftën tuaj, apo me punën tuaj në dy fronta, atë eksistencialist, eksistenciale dhe atë kombëtare. Në aspektin kombëtar, çfarë keni bërë? Shikoni, Gjeneva ka pas shumë shqiptarët, edhe shqiptarët jenë të mrekullueshëm në atë periudhë, që duhet të thëmë një fjali për ta, ka qenë një organizimi shkëlqyrë. Edhe të gjithë kanë qenë në thirje, në fokus të ngjarjeve në Kosovë, edhe kanë dhënë një kontribut të jashtëzakonshëm, aq sa kanë mujt, po them të jashtëzakonshëm. E prandaj edhe unë u vuna në radhë të gjithë atje, dhe e rihapëm një shoqatë kulturore, që e kishen vite më parë, Iqbal e Prishtina, edhe aty njerëz më njifshim që jam marrë me... Me koreografi, me punë artistike, me arte, me... Ma besu në atë shoqëri, si kryetari i shoqatës Iqbal e Prishtina. Dhe në radhë të parë, unë e disha ku është dhimbja më e madhe ishte e fëmit. Sepse fëmit atje janë në një situatë shumë serioze. Po me gjithate, në Gjenevë është një shembull i jashtëzakonshëm, ku shteti kantoni Gjenevës, e subvencionon pagu në arsimtar shqiptar që fëmijët të mësojnë gjuhën Shqipën e Gjenevë. Prandaj edhe ju jeni goxha aktiv atje.
asociacionet shqiptare, sidomos ky i arsimit Lapshi, a? Lapshi është në mbar Gjenevën ku merret kryekput me arsimimin e fëmijëve në gjuhën shqipe, arsimimin, them mësimin e gjuhës shqipe. Ka një kronologjinë ngjarjes goxha të gjatë, por ju aty krijuat grupin gëzuar. Grupin që e kishim edhe në 50 vjetorin në ansamblit Shota. Një grup energjik, fantastik. Ju kisha lutur shumë për ansamblin gëzuar, një duart rrogitje të fortë. Në miku i madh i shqiptarëve në atë periudhë, Ueli Leuen Berger quhet, e hapi një universitet popullor shqiptar. Atë na e bëm shoqatën kulturore Iqbal e Prishtina, aty bëm shumë punë me fëmijë, me recitale poezi, në varg manifestime të tjera, po në universitetin popullor shqiptar të Ulit, aty ishin kërkesat shumë më të strukturuara. Kishim mundësi ma tepër të organizohemi, dhe organizimi kish një nivel kultura, nuk ish ma kështu qysh mi a bo, po dinim qysh me e bo. Edhe prandaj uli na mundësi me hap një atelje të valeve të këngëve, edhe unë fillova me fëmijët solfeq, piano, muzikë kështu, ma në fund e hapa ateljen me valet popullore shqiptare, ku i kisha afër 70 fëmijë që e përcilëshin këtë aktivitet. E quajtë më ansamblin gëzuar, sepse ata fëmijë që lindin atje, ata duhet ta kuptojnë në shpirt fjallën gëzuar. Gëzuar. Gëzuar dhe gëzuar, profesor. Gëzuar. E mirë, profesor. Sigurisht ju kështë munguar Shota, ju kështë munguar Kosova për shumë vite. Dhe ju tani, sa mujta me vrejtë, keni derdhë shpirtin tuaj në një kolazh që përfshinte në një farloj mozaiku i valëve tuaja, por e keni quajtë homazh. Përse homazh? Ju kërkoj falje ta filloj në Gjenevë, më thirë drejtori artistik i tanishëm Ylber Aslanaj, edhe drejtori Shefshet Gjocaj. Më kanë bënë një nder shumë të madhë. Nuk mund pa i përmend këta dy emre. Mirë, profesor, shumë faleminderit që i përmend, edhe që i falenderove, i kanë bërë nderd vetes, se është detyre tyre, sigurisht, i pagun kjo shoqëri, për me i fut në ansamblin Shota gjërat më të bukura të koreografisat e traditës shqiptare. Okej, faleminderit. Unë tani më ftuan për me vendos një retrospektiv të valeve që i kisha lënë në ansamblin Shota. Dhe nga atje hulumtova një motiv pak të përpunuar të valeve të randa shqiptare, e kom punu në Gjenevë, dhe këtu e kom vendosë në skenë me djemë që janë të mrekullueshëm. Ansambli Shota ka një cilësi të veçantë të interpretimit të valeve. Për të krenuar me të gjithë. Është krenari edhe një duart rrogitje për Shotën. E, vetëm momentin kur është ndërtuar një figurë koreografike, është një ritual i dhënjes shpatës si mesazh për të rritë se shpata e mban forcën, moralin, jo vetëm për me luftu me teba, po e ka një moral, e ka një qenje kolektive shqiptare, për atë e kom që këtë ritualisht. Edhe një garanci eksistenciale. Voilà. Voilà. Prandaj, ky realizim u boj mirë, isha i knaqën me këte realizim të 50 vjetorit, dhe nuk isha jo vetëm punë ime, ish punë kolektive, dhe këtu duhet të përmendi njësoj profesorin e ndëruar në të Tiranës, Femi Shaqirin, koreograf, artisti merituar, i cili ma propozoj një titull kur une kisha quajtë tablo koreografike, me motive fragmentet e valeve kosovare, po ajë kur e shikoj në salë në provë, mu afru edhe më tha, ta jap një propozim për këte tablo. Edhe ish një propozim i shkelqyër. Tha titulloje, Kosova ime, pejzazh koreografik. Pejzazh koreografik? Pejzazh koreografik. A, shumë e bukur. Shumë e bukur. Edhe e mora këte onë, bilen televizion ka qenë me këtë titullë. Pejsazh koreografik. Pejsazh koreografik, sepse i prekte disa regionet koreografikët të Kosovës. Profesor i nderuar,
mos me të dalë krejt një fjalë, që a kemi bisedu, se jemi taku që të bisedojmë. Unë e thamë gjithmonë në një emision nuk është të thënë për të thënë e për të dhënë të tërën. Me gjitha të, ju nifeni, e shquheni për një njës të mirë. Unë ju shkenstar të koreografisë shqiptare, kështu duat ju quaj, i du shkenstart, sidomos ata që janë kombëtar, po ju thatë kush është shkenstar, është edhe kombëtar, kjo edhe më e bukur. Atu e kemi një piano. Po si kur të të thoja, një vargë, një qëfar do qoftë, ti bini pianos e të ma këndoni diçka. Sa për piano, kisha dalë, pseja? A shkojnë? Edhe pse s'kom moti, s'kom... Qa do qoftë, provojnë profesor? Ashtë modeste, Frank Cafe. E kemi pi dikur në Kosovë, po kjo është një falenderim nga zemra për prezencën tuaj në këtë 50 vjetor të ansamblit kombëtar Shota. Profesori, koreografi ndëruar, koreografi par shqiptar i koreografisë folklorike, Gjemali Berisha. Profesor, falenderit, ishte knasi, ecim bashkë. Ju përshëndet gjithëve. Mbyllë të mbyllë veç pak. Jere, s'ka te kërkërë mbyllë, mbyllë. Hej, zëtër una. Hej, a je dur që ka bo, zëti vrof. O, vëllohi për ime. Hej, dres që i hon, aj që ka bo, pas patën ku me hi, pas patën ku me hi, hojnat veçten, a zëti vrof. Ëh, qërë ma jastokën e djallit, ëh. O, kuku, o, vallohi, ma pas kam vjellë salihin desh. O, ma pa, o, zoti vroft, hëpo, qërë ja kryllë sal. O, ti thrash policinë edhe ta, po vjekesh me thirë policinë me sa bamëre, si ti qilin sytë policia, si rikohre i bënëm. Qërë mëre nuk mi, që me mi kam vjellë portë edhe në telefon, vesh, mi aftë një ratë. O, aftë një ratë, ashtë ta shumë thrasin ata muë vetë. Për që për më thrasin. Alër? Alër, nëni, policia... Më falë, policia Kosovës? Jo, lojnë, a jem policia fush Kosovës. O, lojnë, a mëski naj numër këty nëmre e policisë Prishtinës? O, shte më i lyke, vish një numër në kamjet, po aja është i madhë për ty nuk vjen XL është. O, hajt, o, e lojnë, në unë zetë e shtina, vish, o, bëma një patrun, shpetë se hojna qenë hije. Qfarë, për dëndësove? O, që si pasën mos, bëma, bëma një patrun. A më të pështjel me veti? O, dole e plos, për hajdi ma shpetë se hojna të në shpikan hi. Ani, ani, luke, luke. Për në? Ngëm, a di shka,
Moj hojna, ti qitel në qaja, lu ti përdoj, mësë që më dorë. Ju qita për s'përdoj, për s'përdoj valoj, s'kena pi, nëso kam pi të kërë. Pa më shumë shërvët për hojna, t'jen hi e ndoll, për esë një shpejt zëtë i uvroft, ha, esë një shpejt. Kë kanë hojna t'letë, mërdresh. Oj, dollë, a e plasë, o zëtë i uvroft. O, që që për ju thëmë? O, a du lajfuni, o, so ma shumë teknologjia mu rrit, hojna vjak nga thjeshtu e punën me hynë e përshpia. Të rëhet pyta pse, djali që so ju ka tek përshkejt e dojtë, mëske djali jam, që për lip të dojtë djali burë, sane, je përshkejt, u shku, e ka bo qekinin atje jem të dojtë, ata hojna të kanë ditë që jem veç vetën me salihin, pe këna më tut, për kërkëj, se me nërë me thonë, me këta qekina, edhe në vece, kur pëhin, pe bojnë qekinin aty, jem të botë modën pashku. Pre zëti, zëti jo më shilë të aparatin e më smuqë me bo asë modën, asë vëgën, asë ekspreso. Ha! Oj, dolla, o! O, dolla, ju, jo. Ljok, e për, ta, ta, mësë, ne, ta. Iu. Ljok, a mu i me lokirën qëtu. Më në shpërve që e shlështu e ma pishu për qatje. Hajt, alo qëtu, a për të pëngën, 5 minuta. Lje, lje, kërik. Ljok, e këtu, policia Kosovës, na jem, qka mu i minimu? O, vallohi, kanë hi hojnë atë ljali janë, falim dherit për tynë, si shenë ka njështë mirë se djali shku të dojtë, e ka bo qekin, hojnë atë e ka bo qekinin, e ka ndi që Sofia vetën me një burë, dhe i burë i mom hazi gjithë burë, e e nërë patu të sane, për falim dherit për i hojnë, e këshin bo ketë këtë halakom, gjumë, mësë pa kam prish. E, falim dherit për tynë, si shenë ka njështë mirë bëllë. Ljoke, kanë gjëna njëve policive, katë kanë hi? Gjëke, e kur t'kan hi, a ke nina i shenë mëri? O, isha kon t'u knoqë, o, isha pa konën e t'u knoqë në gjumë, t'u po onër t'u shtitë t'u rëshi, specit s'u më bërë të qesë, o ftyra na ime t'ish pa konë. Gjëke, a ka mundësi pak me na qitë nu dhe, se s'pë di... Pa më leveq, hajdi me mua, hajdi! O, dreqë, o, dreqë, nuk ka të thome t'na qitë në rrugë kështu me eqë. Ljoke, hajde, ma kërën t'esh kallë gjëna, shkët ka vjedhë më dhe, shkët ka vjedhë? Ma kam vjedhë burin dhe ajë vesh u konë, nëjse shtoj akshim pa dhe. Nga përdo, mëse batë modë, burin t'a pas kanë vjedha? Për. Ja bre. Për, valoni. Ljoke, kallë gjëna neve, ku e ke pas burin që t'a ka vjedhë? O, burin e këm pas, e të më shilët nërmën me qëllët. Qëllë qënë? Kërë kërës të ka ditë për dhe shmije. Me qëllë të ke pas E kush e ka pas qëllë qënë? Bëne! E më qëllë qënë? Dryni! Hojna të kanë, hojna të janë. Po, hojna, gjithë qysh korekt. Edhe jam i sigur që hojni është dikush i ngjashëm. Po thua? Po, i ngjashëm gjithë qysh, a e ka ti? Po, ku e din, a i qileri mu ka nëherën pëtilët me hije, për dhe një. Beshë njafshëm i qitoj me hollës zoti për evromës e lotë për hekët të kërë, nuk o me mbalë se zoti hapë. Po çta sotin zo balkoni kna shtjell na për saluën e pak mëshë çe kolega ai ka shtë dyn pëdrëm. Po la dy ku shtjellën kuzhinë se spizesa. Po. Mhm. Po. Hey ngam. Po po ngaj, vaj. Ata hojnat kanë hije ngë, kanë hije çat burrë kom. Po. Edhe çato ma vallën hojnat, edhe ato kunati ma ka pru për Gjermaninë me dy kartita. Mhm. Djoke. Garant burrin e paske pas të regjistru nëse vishni i plaki paska gra. Për, valoj, da janë i plaki. Ljoke, a ti shka, a jetu di shumër në ikon më dreq, më falj. Po, valoj, me di shumë, veç në hojna. A pua? Në hojna, kintet e kënë. Pedi, pedi, Ljoke, nuk pëthet kë, kështu a jetu di shumë, pëthet a jetu di shumë në ikon njëri. Pa i një hojni njëri është, a i... Ljoke, më shukët. Një hojni nuk njëri, po hojni hojni! Ljoke, më shukët. Qërë, Ljoke, me po a një që është duhe këtë hojni, a ke nejtë mërë nëjherë me ta? Më do njëherë pa ta nejtë me hojni në diskotekë për me modë kështë të typen, a di një përës për shpët ditash. Unë jam kolegë. Je, jam të këtë dëshenë gjishtë. Ha? Ku që hajtë vazhdo, vazhdo? E kështë të tonë, hojni nuk e një se me modë këm nejtë diskotekë me ta. Pa shkanë vjedhë dhe modë? Që, dhe modë s'kanë vjedhë? O, koni këm thirën e emër e sardi, keshke e bëllë, për keshëm le, për kush mi blenë dru të dimit e shkurtën? O, kush delë më mi blenë të rëshi? Kush flan me mua, thu? Po unë maj dresh flan, unë! E pëse janë policia? A kërhat natën? Na jem shërbim gjitha plaka, ku e kërhat e nja me dy. Je, vërtet, Ljoki që jem na në shërbim gjitha plaka, bine dhe aty në plakav që shku në ndimit na në shërbim të një. Ljoke, qëre, une me këtë kolegen si ekspert policis, Ljoke, na me këtë kolegen si ekspert, mas pari duhet me nëzon hojnin e mjakob gishtat, mjanëzo gishtat. Jem, mas dyti duhet mjanëzo gishtat me lëshu hojnin. Pa shka hamame për mjën gishtat e hojnin, zonë e salihin je. Qëre, Ljoke,
duhet me poshtë një ndeshjet në mje vjeti, një shi polici, edhe një shi qytetarë. Kolegë, vishpak, e që po për që pëqështë të pëtë pëtë, a ke hongër djekta? Këm hongër shpeq. Falë, fëllë aftë të bësë? Aftë të bësë. Që pesa mirë takë, fëllë aftë të bësë? Aftë të bësë. E që pëllë aftë të aftë të bësë, mërë? Kjo aftë të bësë i tipi 3. A, që të thashtë që për Ma shpare ti njeve kalëgjena, qysh do këtë burritme, po? Shashin, qilshin, modulet, edhe për moshat e tina. Valoj, për mosat... Kolegë, shpak, burri ka hupjo autobusi, për moshat, sasin. Për moshat se di se gjithë vesh u kanë, edhe ka plajt vesh për nuk... Për sasi, u kanë, të dhe i me vi i të kuqë u kanë, i tjetë, për... Edhe shka? Kërë? Qështë? Mirë, dyke, e cilësin, që fa cilësia ka posë? Cilësin se ka posë, se kanë kollën ljumë. E kështu, a farë ftyre ka posë, burrit? Valë, pa ftyre konë. Se ma pa të bovë, i jetën dzehër ma pa të bojë. Pa mirë, pa i hojni i mbashën është, ta mërë, ta hjegolle, rritar vej vetë. E dyke, qëre, është më rëndësime ditë nga policia, burrit a ka posë mjekër, a ka posë mështirë, që a ka posë nga i mështirë, a? Mështirë ka posë, se ka shqitë për Bajram, dhe me thonë dje ka shqitë në rritë ka shqitë. Kanë të në 15 valonë. Për, ta marë. Mështirë që ka posë dy porë, një porë i ka posë për në shpe, ma shkuta, një porë i ka posë për sa shpe, kështë të krej ka qërëllë, kështë ke për. Apo, a për hajë Bajrami, se harrum krejt valonë. Qa këni posë mërë promë për dorëk? Këm posë pite kështu me rreth. Aha, pite me rreth. E kështu pite në ki posë me kës, a vish pite? Ja, me kës. Me këllik, që tash ma ka përzi me kës dishka? Ja, pite në ka përzi me kës. A, qëre, Iliuke, na e këshyrem gjendjen, i murem gjitha shenime. Ja, dhe këni këshyrë fërët. Na po vazhdoj me punën dhën, më që batë modhe këtë punë, hetimet vazhdojnë. Unë mërës kështu botë modhe, ta kanë hje, kanë botë modhe, ta një mund me bërë. Qëre dyke, hetimet vazhdojnë. Na po shkujme kërë kolegë, në rinë që të prejtë nëse të hinë, na i hajnë, vishë banë azile, na thrasëm. A të ditë? O, kry, që ashtë të s'ki që me bërë. Falë mërë dyke, falë dyke që na jem qërbim gjithë qytetarëve. Hojnat pinzojnë, piqojnë të venja, ta pilqojnë, këta të rezikum, për edhe na veç që përna hinë hojnat, veç që sholat gjojnë dishka me përshpija tona nuk thehen duar thotës edhe për ty një gjina se shkanë punë në Kosovë. Shka ka mjetë tjetër, veç me kopja stokën e me t'ja fut gjumë të më ditës edhe sa lënë, me nërë me thoni sholat vinë mo, e s'ma prishin gjumit, në përsh për hojnat kejtë. Për dhe shkjeri, që të falenderojmë nga zemra ata që janë suportu ju një fuqishëm, shtetja ju në mirë, sponsore tanë. Duke filluar nga sponsori ju në general, Princesha Construction në Prishtinë. Do një shtëpi, do një ngrosi, do një rahati, shkoni tek Princesha Construction në Prishtinë. Zedhja juaj, kualiteti ju në Princesha Construction Prishtinë. Frank Cafe Turke, Frank Cafe, jemi rritur me të, 100% knaqësi, 100% kafe, jemi këtu nga vitin 1892, Frank Cafe Turke. Më drapë dhe pakuj, didhi që ashtë që sa i mirë është, kjo është ujë Alpe, po ta shpjegaj, i vetë një ujë në Kosovë që është bio, apetin, natyruar, normal, edhe vjen nga 1200 metra lartësi, Ka më të mi taknot luqë në pjipër. Nuk. Sa dush këshyre dhe kitona sështë, se lëvjeti është vra njefës. Në në rejat të veç atje i qëj, në dashë rejat me konat mirët me holë, edhe jashtë me holë, këte se lëvjeti i vra njefës me shatire të lymen gjyme, ta që të nusën. Elsig! Kompani lidere në botën e sigurimeve, sigurimi kasko, sigurimi shëndetit në udhëtime, sigurimi automjeteve, sigurimi garancioneve, sigurimi personave, sigurimi pasurisë dhe sigurimi përgjegjësive, Elsig Prishtinë. Është një vend në mes të Prishtinës ku mund të ushqeheni të gjithë. Çmimet e lira, ushqim fantastik. Në sheshin Zahir Pajaziti juve do të gjeni kolonat. Autoenergjia, servisi më modern që ndodhet në bardhosh të Prishtinës i specializuar për Mercedes, Audi dhe BMW. Autoenergjia. Shpëdim ku me sigurova objektin a? Heku ku për ty.
Po s'ka kompani të sigurimi më të fortë se Besa Sigurimi ty. E ke Besën, ta mon Besën, ta je Besën, ta natë bre. Sigurim fizik, për sigurim këtu tafër, të pëtim po, në ofër, sigurën. Sigurimi shërbimet parë, vequ parë, dikon ta sigurën e ta. Pas ta e sigurim të lokale me kamera, me instalime, me alarme, me kakejt një unë, dhe vinë sekënda ta, patrolla në stëpë e ki, 24 orë. Besa Sigurimi ty! Që e që shenë janë, një apëllonëni. Valoj veç t'i shqiptarë që shenë interesant, pëse që e shqiptarë i ta marën shpinë, dhe t'katë, e ku n'gjilin dhe nuk gjithë, për ma besim, për kejtë lirë janë, për dhe t'mirë, kvalitet, apë dënë, për Gjermoni se në reshë ma mirë, që ish me i kupa t'i delë nëherë në Prishtinë, për shkë të metal ba o vranjef, për veç ki me shku ta që t'katalogu në 300 faqe që ku t'jo hin, ki ka gilinder kështu, ki gilinder kështu, ki gilinder edhe kështu, adhe në drejt, ki edhe gilinder si ki edhe si ki e për shamel të bukra të mirë, ta hjeshë në shpinë, ha me së më shërda, shka njesë edhe kjo ki t'arë punë, me së më shërda, qashtë. Rrugës për në Mitrovic, sa po ta kaloni vushtrin, keni zedhjen dhe zgjidhjen tuaj tek Duki. Jemi të specializuar për Audi, Fave dhe BMW. Atë në maru shpin më të mirë më hall. Dhe mobilet kemi marrë të Albet, kompani vendore për prodhimin e mobileve. Qilë si siguri e glamure bukori, vetë në vështri dhe në foshkasot. Ha! Normal që i rish lirë së smanim për atë punë, vera për vjen, venin e kum gjetë venin që është mirë me bot dorsë men, ku? Dihet, në kënakë në kamenicë, venë matë mirë, me klimë, ndash pjecingore, ndash ka dusha, që e vrien timin bile, edhe thujnë kush martuat aty, nusja binesh mas një vitit, jale dhe qikë. A ke bo, këtë dhe herë pleshë të ishin se parja e që ujtë për pjetë. Jo, brendi kompani për ta qëjke ujtë për pjetë, hava. Nën, dua bukë, ta jep nëna, nën dua ujtë, ta jep brendi kompani, magistralin Ferizaj, shtima. Vjelza Design, shtëpia moderne e modës dhe dizajnit që gjendet tek shkolla teknike apo përballë gjimnazit Sami Frashëri, drejtuar nga Lumnie Bekteshi Tahiri. Vjelza Design. Kjo, kje më kno shtëpi, Big Cola, fije magjike për ju e me ju, Big Cola. Për kush për mërzitet apo mprishet kjera ja, për deri sot është Prishtina të hëmë servisi specializuar për fave, Audi, Shkoda, Saad e tjera. Fje speciale servisi i rripit dhe mëzur vetëm 148 euro, për të kalëzaj drejt, veç është adini vjenë edhe një këti morë, veç me thonë hajtë falja, për din, masa ne naj servis vaj filtera 75 euro, prenor, ashtim së fishta adnauni. Interiera dhe dizajne unike, mobileri trendi, dyrë dhe dritare më kualitative, të gjitha prodhimet e Magniflex. Ciao, Berto, vushtri. Dhe mos harroni revisten tuaj, revisten më tradicionale, më të madhën shqiptare, Kosovarja. Mund të lezoni në www.kosovarjaviz.com për vetëm 1.99 cent. Revista juaj, Kosovarja. Ajo erdhi në fillim me këngë me buj, e tani do të vi bashkë me ovacionet tuaja, me duartërkitjet tuaja, artistja e madhe e këngës, Ryva Kajtazi! Veshjet një pas një. Po kështu vishën nuset, edhe? Indrojnë veshjet. E vërtet. A është kjo një zakon, një traditë shqiptare nuset ato lokumet me një veshje? Pak ma vonë me kafen me një veshje tjetër. E kemi traditë, e kemi. E pak ma vonë qajat edhe me një veshje tjetër, se lapjane pa pas qaja nej. E zbanë, valla, pa qaj nuk banë. Ryba, krejt dy jonja ka marrë vesh që je martuë, urime. Faleminderit. Të trashëgosh. Faleminderit shumë. E, pas të thojnë kota, din, jetoj, dhe u martu. Dhe u martu. Urime dhe njerë, të trashëgoheni, për jetë e motë. Ani, a ke marrë dorë? Jo. Jo, a? Jo. Ju i ke krejtë këtyre
Në një farë forme, po. Ju i ka pak. Zgjodhe një rrugë matë... Se kam ndu pytjën e parë, po që e dolem të kjo. Zgjodhe me u martu në Maldive. Po që se zgjodhe në Kaçandol, janë... Në shpil të gadime sa, diqka ma, po bashkë në Maldive. Kjo ka ardhë diqka shumë spontanisht. Nuk është që kemi... Kështë një dëshire dy anshme, he? Sigurisht, po... Një udhëtim i paharrueshëm, një eksperiencë shumë e mirë. Për të rjetën. Për të njëjtën. Shumë e bukur, sigurisht. Do të lexojmë. Shumë e bukur. Ishte përvojë interesante, a? Një përvojë shumë ndryshe se gjitha përvoja deri sot që i kom pas, me vetë faktin që ceremonia martesore u bë atje, e ka zbukuru hala më shumë, kështu që... Qysh u martu të atje, qysh ndodhja, a erdhë kush me të martu ju, a me të qua atje, a... O, një 5-6 kere. Një 5-6 kere. Ne i bulla, ne i bullana, ne... Jo, e kom cik edhe ma heret, ceremonia ka qenë shumë formale, vetëm e u shëju që si dasëm, si... Dasëm, sigurisht e bukur. Këndej, portalet, gazetat, mediat, e kam vënë pa fond. Bile, unë e kom bo një farloj krasime, në njërën onë, bum, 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 apo atje, kurorzimi, martesa, në Maldive, ko që largë, nga 2-3 metorë, 5-6 metorë me aeroplan? Shumë largë, po ja ka vlejtë definitivisht, kemi kalu një pushim të mrekullushum, një eksperiencë të barushme. Jo, ja vlenë mas pare, si të martosh, ja vlenë, e ke gjithë njeri, unë e ke krya tunus me menu mo. Mirë, ja, vërtet e bukur. Atje, kërësisht janë të konfesionit islam, musliman, he? Po. Janë buluar ato që shërbejnë, he? Po, në ka bo shumë përshtypje kë fakt. Qështë e pranonin ato paracitjen tuaj? Jo, kërinë zbuluar, veç këto pak zbuluar, pak... Po, nuk në shqipshin e veseftë, në e shumë. Asyushin? Po, komplet stafit që pënonin ishin edhe femna edhe mashkuj, e femnat ishin kryesisht në mbulume. Përse zgjodhët këtë, për senzacion apo absolutisht për dëshirë? Palë, se do i shi të thojnë edhe për senzacion. Ma e pakta ka qenë. Senzacioni. Ma e pakta. Unë kom insistu edhe kemi bisedu disa ere për një dasëm në male, si krejt njerët që shbojnë dasëm. Me atë njerën e ki fjallë. Sigurisht, po ajë nuk ka qenë shumë i një dasëmës tradicionale. Edhe kemi thonë, okej, ose përbojmë një dasëm të mirë, ose përbojmë një utim diçka shumë antryshe, shumë ma interesante dhe me një rrugë dipune dhe përmartojme. Kështu që unë e ku marë surprizë. Ma se përshkojmë, edhe përrim se përrim, atë jajtë edhe martuoni. Kështu që krejtë kjo ka artë surprizë edhe gjithka ka shku spontane, jo planifikume. A ju kanë imponu diçka nga traditat e tyra atje? Jo. Jo, jo, absolutisht. Ma si protokoll që e ndërtoni vetë, si do bërë? Jo, përpës aranjmanit ka qenë një pako speciale e ceremonisë martesore. Në ceremonijën përfshi disa gjana, ke mujtë me i selektu, unë i kom selektu ato që më kanë pëlqyu, se që më ka marrë menja që janë okej, tjera ati kom reduktu, kështë që kemi zgjedhë disa për tyne. A keni zgjedhë bashkë, a ke zgjedhë vetë? A i njerëja ka zgjedhë në i sem përveç rjuves? Unë e kom zgjedhë ma shumë. A ti ke zgjedhë ma shumë? Mirë, edhe një rurime, të ta shëgohëni, sigurisht një përvoje bukur, mendojnë dërmët veçantat, nuk di që ka dikush nga VIP tanë që është martuar shtu ka që largë në skajtë botës dhe me një ceremonit veçantë, diqka shumë veçantë për sikur këtyre ditve, kush u martua kështu pak si veçantë nga këto, kjo aktori që i përngjan Hashim Thaqit, apo Hashim Thaqit ati, si mdolli. Mirë, George Clooney, a? George Clooney. Pëthu që përngjajna. Që përngjajnë, ajo ishë me keqe se ti. Ti e me bukur. Ani plus i shkonë edhe avokate Miloševićit, ma prishi krejta, jo, e i riva. Edhe njerë urime, urime në emërin tim, urime në emërin publikut, urime në emërin të deonit. Të trashëgosh, s'ki qa me bo, kjo do të me ndodhë një ditë. Jeta vazhdon, jeta vazhdon. Jeta vazhdon, urime. Ju jeni aktore me profesion. Aktrimin e zgjodhët si rrugë shtu kaluse për të kënga, po... Ka qenë dashurie jota e hershme? Unë me aktrim ju marrë edhe
parasudime, dhe më thonë, si amatore në vendin ku kom jetu në Podujev, jo marrë me teatr të atjet, edhe disa vite kom punu në teatr, më ndej lindi dëshira dhe për me studio dhe për me ditë pak ma tjej për në këtë studente të madhi Faruk Begolli dhe profesor Ilire Vinca. Ilire Vinca, aty profesor fenomenal. Ta. Dhe më thonë, diploma është shumë... 100% e sigur. Tani zakonisht artistet, këngëtarët, të gjithë ata që i thrasim për jetën e tyre, për krijimtarinë e tyre. Krijimtaria juaj është kënga, e cila na vjen goxha shpesht dhe e mirë. Kohëve të fundit unë thash atje martesa vum vum vum, kurse këtu klipi në për të gjitha mediat bum bum bum, një klip i bukur, një këngë e bukur, realizimi kujt ishte? Po sa u ktheva, realizova më nëherë edhe skenën që më kish mbetë për me përfundu komplet klipin edhe doli me njerë klipi. Ka nga është punu prej Zapë dhe në Kris, klipin e kam punu Urban Graphics, do t'jem Gjilanit që punoj për herë me ta, ka dal një klipi lezet që mirë është pëlqy dhe prej fansave dhe prej njerëzve kështë që bukur. Nusja me njëherë me vepër, me kangë. Pa. Me kangë dhe për kangë. Publiku të do, të respekto, të adhuro gjithandej. Dhe kur janë pyetje këngëtarët, zakonisht kanë qef, me thonë, këta ma mirë këngë shumë e fjalë pak. Rive është e njohur që ditë të flasi bukur, po edhe ditë këndoj shumë bukur. Andaj të gjithë po të presim me padurim, me këngën tënde, me këngën tënde të radhës, sepse klipin dhe këngën do këtë i ndoqën fillim. Mbajmë duar të kitjet, ta përcjellim në këngë, Rive Kajtasim! Riva, skena për ty. Yeah.
Jena. Tani për tani këtu, ne dy jena, një dhurat për ty, e kur shkoni atje që të bashkë matë njerin, prapi thunë ne dy jena dhe shumë të falimderit që ishe sonë të mene. Falimderit juve, falimderit. Franë Shafe, rima shumë falimderit, etim bashkë. Spektakli ynë, sigurisht se nuk ka ndryshuar format, por kemi thënë se çdo javë do të kemi diçka ndryshe, ndryshe. Dhe ndryshe, ndryshe vime dhe sonte. Si që keni parë që nga fillimi këtë skenë, këtë studio të bukur e begaton edhe një bukuri prallore, shqiptare, që dominon tu vajzat që janë pjesë e shtëpisë së madhe të modës, Getian Fashion Group. Dhe, kur është pyetja bukuria, flet vetë Zoti. Zoti është për kujdes për to. Për stylingun e tyre, sigurisht që është për kujdes gjithashtu. Qendra e madhe diva, qendra e madhe e modës, ndërsa sigurisht se ato kanë gjëra të bukura që mbajnë me vete sonte koleksion i Moda City. Zonja Zotri, le t'i ndjekim bashkë me shumë dorë rrokitje bukuroshe tona në një sfilat të tyre. Getian Fashion Group, Ilir Geci, bukuroshe tona shqiptare në sfilatën e tyre. Ju japim një dorë tërkitje të fortë, fortë. Dhe tani kemi kaluar në një moment tjetër. Kemi kaluar në lojën tuaj. Përsëri kemi dy tabore. Kush guxon? Veç mos harroni, luhet për 100 euro. Hiç më pak se 100 euro. 100 euro, mirë shumë. Atëherë do t'i ftoj në skenë. Tuku Lukat, Sofia ka me i përzidh. Kush do t'luaj? Nuk është luaj letë, është goxha. Atër pa humbur kohë e dini, tani e keni kuptuar që nga java kaluar, kemi dy tabore, tabori në anën e djathë dhe tabori në anën e majtë. Kështu më vinë mua, ju mund t'i keni ndryshe. Dhe Sofia do t'a hedhë topin për përzidh dy lojtarët e mundshëm të loje se arshme, është goxha. Goxha me përgjithësi dhe edhe e vështirë, se mund është me shku për i shpije goxha i lartë. Në rregull. Mirë. Atëherë, Sofi? Po, shkojmë, mas po, dhe më thonë me topin t'ju njoftoj, topi është i rëmëllakt, ma shumë të rëmëllakt. Këtë mëri. Qyshke që e fjolla me hila, qyshke? Hive. Dhe më thonë gjuje i bjenë, se këtë po pak një gjuje, pak ma... Gjuje, po. No, na! Shafia! No, na! Shafia! No, na! Dona të tërë, hajde, e që e hamë. Mi mrama mirë se ka ordë, nashta me taksimetrës ka ordë, urnërin a imi ka disa pytje. Mirë se erdhe. 3, 4, op! Hajde. Mi mrama mirë se erdhe. Mi mrama mirë se erdhe, si quenin? Mi mrama, Shaj Beqe. Shaj Beqa, pregajni ju? Jam nga Kaçanika. A ke lujt ndo njëherë kështu para kamerave? Jo, s'kam lujt asnjëherë. Kjo është si një farë loje fati, me të qëlluar... Këto për njëtë me thonë voja, për. E vesht mirë mirë shumë. Qashtë? Okej. Këllër, mirë mbroma, mirë serë, amin bë jamin, umë lirë tjeftimit, ta rrosh është blok. Hajde shpejt. Kujtëm Konushevci për po dujeve. Konushevci. Jo ti qenka. Ka me botash. Qerja frizurën. Mirë. Tani, këtu i keni dy për parë, se si mi ju thanë shtu mbrojtë. Ose për mbrojtë. Kjena dhe për mbrojtë, se përsta ka bi për thonte. E, mirë. Me këto ju mbulojmë, sepse ka rëzik që të lyheni me pak vezë sonte. A për murruë t'i kuler, a për të murruë? Flokt. Kus ja ka? Qysh për do me t'i e, kënesh, a? As me t'albau s'kish mujtë mja bokshtë, a? Rak, najmë. Mos ja prish, flokt. Që më një eurët pas ka hiqë ty aty. O, latë, latë, këllër, i ri, djallë, i ri. A për të qenë e kësh për i vazja këtë, për shemëll? Këtë mira. Këtë mira, së të të shëhesh, këtë mira, po që shëhesh. Mira, rezisorin a thot që gjysmen e veve ti provoj njëri dhe gjysmen e veve tjetri, por unë mendoj se është shumë, me gjitha të, mendoj që është e mjaftushme ti provojmë nga 5 dhe tani. Nëse keni provuar 5 vez, duke i thyrë në kokën tuaj, ajo që nuk thyhet, është një pik për ju. Kurse, ajo që thyhet, është një minus për ju. Do më thonë, keni humbur. Ajo që është e zine,
Nuk thyhet. Nuk thyhet, do të. Disa janë zjera, disa janë pa zjera. A kjo që është dalë në vesh atë këtë pauzë, kjo bëçiçe. Mirë. Çi dani provojë një atë. E ç'do thot? Ai aty që do t'i thyhen më shumë vezë në kokë, pazime, do ta humb. Edhe këta kësh dy rrua për lekryjan. A luhet një farë loje me brenda një lloj imagjinate me shpresë se do të tani me që jeni ju më i vjetër? A të provojë unë? A? Të provojë unë. E provon ti, po pastaj si bosh. Ti do të jasht me komplet të krytë madh. Leja forri, gjene. Mirë, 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 okej. Shpëtove. Shpëtove. Tani, më thua edhe njërë emrin? Shaib Beqe. Shaib, Shaib, do të aprovon ju i pari, se ju jini mëj vjetër, mbaje Sali. Haj, Shaib. Bruno! Bëm, bëm. Nëse ka zok, do të fluturoj. Bëjë që pa del tona. Bruno! Ja, ja, e ke marrë u kryva. E ke marrë. Pa fajtë për... Le këtu, u thy, mos e hap. Qate? O, që shpëdo kështë si papagallë. E! Do, lat, lat. A, frasë që të, mas pove. Pas do të provoj zotri Konushevci. Le, le, le. Le? Rasë si është këmë zgjellë. Me bo, mos me qëllu e kimo re. Kemi thëmë 5-5, ha? Me shpak më të shqitë. Okej. Ma bërë, gëj, ma bërë. Ma shumë. E zine. Mirë, e lo mandi. Hajde. Hajde, Shaib. Hajde, Shaib. Shaib, Shaib, Shaib. Shaib, Shaib, Shaib. Ma fërë, ma fërë, Shaib. A, Shaib. Mirë. Hajde, Shaib, fërë, fërë. Se ka thuj vojnë, suj pa ka thuj në bolë. Mirë. E rezultati është... 2-1 rezultati. Jo, 2-1. Po, okej, 2-1. 2-1, 2-1. Juria këtë, 2-1. 1-2. Jo, 2-1. Ma fërë, ma fërë. Ma fërë. E pak. A, po. A, kjo se në ka mirë, e lëmë të i. 2-2. Mirë. E treta, e mërë me vete, s'ka problem, do t'a marrish me vete. E shërë, e shërë. Shërë rezultatë, e shërë. E shërë. Mirë, një moment, nëse rezultati mbetit i barabar, do t'vazhdojmë kështu, deri sa ta nxjerrim fituesin. Deri sa ti më shkëj kënuës për kënje. Okej, fenolla. Një moment, e kemi 2-2. Rezultati 2-2. Dytë thyra, dytë thyra, dytë pa thyra, okej. Tani, numër 4 është kjo. Kalal që... Që më fërë? Më fërë bërë? Shash. E mi e shumë. E pas ka posë pullën e njëpme. Hajde, ku inovacione të ashtë. Tang, tang, hajde, hop, që fërë? Mirë. Po të qiloj e zime... Okej. Fitove. Po të qiloj e zime fitoj, a? Që fërë? Hajde. Ma fërë? E zime. E jo, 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 jo. E zime, po e zirë. Okej, në regullë e pesta. A ta shohim? Ja, ta shë finonja. Nuk ka fituar akoma. Nëse këti që lënë ju e zime e hongre. Se a i ka tri të tyra, a jo, veç e ka përfunduar, mirë, okej. Okej, të mbetet për me ngrën. Ta! Shaip, 5 me 5, po keni fituar. Hek pa fatë, hek pa këmë! Ose, Kaçaniku fët 5. 5 me 5, po keni fituar. Ish ma pak, se ish ma shumë 3 votë zine. 3 votë. A jo ma shumat? A ke premtu diqka tjetë? Letë kruat Sofia pak. Ke fitu një kastrave zërë. Mirë. Po që a ke bo me gjë... Po kështu një herë jërë dhe me të kryet vogël, për ti pas ke boq... Ti ko gja ma nuaj ma... Shëmir, a? Nuk i hatë zime, se një blëm që kam pengën, falem diri. Mirë, e mbyllim, ka fituar Shaipi, për hajë, për hajë, për hajë. Nuk keni dali pa fituar, asë ju keni fituar një numër telefonin nga Odeoni, kurse Shaipi ka fituar 100 euro nga kompania... Shaipi ka fituar 100 euro nga kompania e ndërtimit, kompania lider në botën e ndërtimeve në Republikën e Kosovës, Princesha. Kja? Ky vetë. Bravo, Shaip. Keni me ko keni farë? Shaip, falenderojmë nga zemra. Falenderojmë kënë dushti. Falenderojmë gjithë antarë të familës që gjindën në Zvicër, vlezrit motrat. Se familjen e kënë Zvicër? Po, i kanë gjithë atë. Edhe vetja, ma të. A po të qënë pare? Po, ashtë të përshëndesë dhe gjithë publikin e mërë këtë. Bravo!
Ishte kjo e tëra, loja juaj është përmbyllur, loja e publikut. E janë çdo javë, ju presin befasi të këndshme në lojën me publikun. Ju pret edhe Sofia. Kompania projektuese ndërtimore Princesha. Ndërtime të cilësisë lartë me ekosistem evropian ekologjik, të kompletuara me standard, duke përfshirë garazha, hapësira kreative, qendra sportive dhe gjithçka që i duhet shtëpisuaj. Shitje të banesave të madhësive të ndryshme, 1, 2, 3 dhe 4 dhomshe, të pajisura me sistem ngrohje dhe ventilim të përkryer. Kompania projektuese ndërtimore Princesha. Pika të saj të shitjes në Vushtri dhe Fush Kosovë. Nëse kërkon komoditet, kërko produktet Albed. Kur jeni të fuqishëm, kur gjërat nuk ju shkojnë për dore, madje kur nuk ju ecën asë gjë, pranë jush janë njerëzit që ju duan, dhe në shoqërinë e tyre ju mund të shijoni kafen më të mirë. Frank Kafe Turke, 100% kafe, 100% knaqësi. Të projektuara dhe punuara me finesë, design dhe teknologji inovative. Për gurmanët, hapësirë që u hap dyert e imagjinatës. Ka mira e mira receta gatimi. Një është kuzhina e vërtet. E kompletuar, më e mira. Ciao Berto. Investim për të rjetën. Rubriken Dere Hapur në spektaklin tuaj Ode On Sonte do të vini këngëtare e cila suksesshëm ka sfiluar në botën e këngës, ka defiluar në botën e këngës me këngën e saj. Për ju, për ne, për të gjithë, Albana Azizi. Më serve. Si e? Shëndetje. Mirë, faleminderit. E djema. Albana jeton, punon edhe vepron në Zvicër, është yll në Zvicër. E, djema, letrat, mirë, Albana mirë se erdhe. Mirë se ju gjeta, gjagjina. Dukë shumë bukur. Faleminderit. Javën e fundit ju kom parë në këngën magjike. Po. Me një këngë të orkestruar, të realizuar nga? Alfred Kacinarje, kurse tekstin e ka shkruetur Gjen Kumria. Ndërsa sonte këtu të kemi me një këngë të bukur tjetër. Tani më është Grani Gashi dhe DJ Nurtel, Massive Production. Albana Azizi për ju! Ekipa, që sigurone, sigurone.
qafë nga me thy. E kira pishma kur këm thonë që sot du mo. Shoke po ju thu shumë najs po do kët. Shumë najs po do kët. Shumë bas nga gabu. Shumë najs po do kët. Shumë najs po do kët. Sa her du unë zo. Sa her du unë plo. Ti në fund e ke pa. Vet e ke pa. Që sigurune, sigurune. Oh.
E pra, fleni për andrën, zgjoni për qëllimin. Natën e mirë, miru pafshim javës tjetër.